Në mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit, kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi deklaroi se propozimi i Partisë Demokratike është dërguar në Venecia, ndërsa deputeti Ojerd Bylykbashi tha se opozita nuk do tolerojë asnjë vonesë në miratimin e vettingut të politikanëve. Opozita nuk do tolerojë asnjë vonesë i përket vettingut në radhët e politikanëve. Në mbledhjen e Këshillit të Legjislacionit, deputeti i Partisë Demokratike Ojerd Bylykbashi akuzoi shumicën se gjithë procesi në këtë komision ka pikërisht këtë qëllim, të vonojë dhe të shtyjë dhe të hedhë poshtë vettingun e politikanëve. Madje, ai kërkoi dhe një kopje të dokumentit që majoranca ka dërguar në Komisionin e Venecias për këtë çështje, pasi siç tha ai, eksperiencat e mëhershme nuk kanë qenë pozitive. Katër forma do të identifikoja unë të politikanëve të lidhur me krimin në një formë ose një tjetër. Një për cilën ja kemi gjetur le të themi një instrument që është ligji i dekriminalizimit është politikani me CV kriminale të drejtë për drejtë me dënim kriminal. Forma tjetër është politikani që përfaqëson një familje kriminale drejtë për drejtë me lidhje gjakut. Pra nuk kemi më kriminalin, po kemi të afërmin, fëmin, kushërirë e kriminalit. Apo dhe përfaqësuesin, thjesht ushtarin e kriminalit. Ditët e fundit kemi të qartë fare se si kategoria e tretë, pra kjo e dyta që përmenda nuk ka zgjidhje në ligjin e dekriminalizimit. Kategoria e tretë është politikani në tentativë për të marrë një vendim dënimi penal nga gjykata shqiptare. Dhe ditët e fundit ne kemi fare dukshëm të situatë. Po grupe kriminale të mirë njohura, me prezencë të tyre edhe në grupet parlamentare të majorancës, vetëm për faktin që ende nuk kanë një dënim penal, ligji i dekriminalizimit nuk i ka, por problemi është i madh aty, sot, në parlament. Dhe forma e katërt më e rrezikshme, në fakt, që na bën palë sot kundërshtare në këtë debat, është politikani që ka vendosur t'i hap portën e institucionit, parlamentit parit dhe më pas institucionit të tjera, krimit. Ja hap në përmjet interesash kriminale që penetrojnë në financat publike, në interesat publike, në jetën shoqërore, në pushtetin publik. Dhe qëllimi kryesor i propozimit tonë për vettingun e politikanëve është pikërisht vendosja një filtri. Vetëm shumica, përmes deputetit Ulsi Manja, tha se mbështesin çdo lloj vettingu të politikanëve, por duke respektuar kushtetutën dhe rregulloren e kuvendit. Ka qenë, është dhe do të jetë në mbështetje të çdo lloj vettingu të politikës. Absolutisht. Dhe këto e kemi demonstruar me votë. Dhe vota jonë ka qenë pro, ku mbushuam kushtetutën dhe miratuam ligjin e dekriminalizimit, por ka qenë votë pro dhe e palëkundur në mënyrë konsistente edhe për reformën drejtësi dhe sigurisht jemi për pastrimin e politikës, madje në kundërshtrimin ton kjo nismë është e cunguar, për arsye se lë jashtë vettingut politikës rrethin e gjerë të subjekteve, qoftë personat e afërm, familjar të politikanëve, apo edhe personat fizik ose juridik që kanë lidhje të hapura, të drejtë për drejta ose të fshehura biznesi me politikanët. Dhe për këtë kemi mbështetur fort në kuadrin e reformës drejtësi institucionet e posaçme për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar në radhë të zyrtarëve të lartë shtetit pa dallim. Ndërsa në rrafshin kushtetues dhe ligjor, qëndrimi jon ka qenë i qartë në mbledhjen e parë të këtij këshilli, ne kërkojmë asë më shumë dhe asë më pak, respektimin e kushtetutës Republikës Shqipërisë, por dhe të regulorës kuvendit.